أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلم تلين بدل أدريمة إذا كنت قدم الله عز وجل صلوات والسلام على محمد عليه الصلاة والسلام تنور عن زنسة يمين لجلالة الراضس على زيمة القرآن لذما وزيمة بيغامير عليه الصلاة والسلام dhe në legjëratën e kaluar kemi sekur disa udhëzime të tij në aspekte të ndryshme të jetës, ndërsa sot vazhdojmë me legjëratën e radhës në vijim në këtë kontekst apo me këtë çështje. Sipërket mënyrës së ngrënjes së ushqimit dhe pirjes së tij, pejgamberi Alayhis salam ka qenë i tillë. Në shumicën e rasteve, pra ushqimi i pejgamberit Alayhis salam është vendosur, do thotë, në tokë, do thotë ka hëngur mbi sofër Alayhis salatu wassalam. Dhe ushqimin e hante me tregishta nuk hante duke qenë mbështetur diku alayhi salatu wassalam, qof me njën dorë apo i mbështetur për mur apo diçka tjetër. E përmendën normalisht Allahun azza wa jalla në fillim të ushqimit bismillah dhe falënderonte Allahun në përfundim të ushqimit duke thënë alhamdulillah. Dhe kur e përfundonte ushqimin e tij alayhi salatu wassalam, e kishte zakon që nëse ka mbetur diçka nga gjellët me ilpigishet e tij alayhi salatu wassalam. Sipërket pirjes së ujet apo edhe diçka tjetër, do thot çumshtit, i dërguar Allahut shumicën e rasteve, do thot ka pi ulur alayhi salatu wasalam bile ka transmetime që e kanë ndalu pirjen e këmbë. Dhe pirja e ujit apo e pijeve të ndryshme apo çumshtit ulur, do thot duke qenë në gujza, në gjujz apo ulur kështu, është vërtetuar me anën mjekësore, do thot që është e suksesme, në këtë rast nuk ka dëme. Dhe pirja në këmbë shpeshherë kemi pa që ka pas dëme negative tek njeriu. Ndërsa do thotë e ka pir pejgamberi sa ka pas raste që ka pirë dhe do thotë në këmbë, dhe këto raste janë të jashtëzakonshme kur nuk ka mundësi u njeriu të ulet. Pasi pinte vetë Ali sallallahu alajhi wasallam, do thotë ujin e në anën e djathtë, do thotë ti Ali sallallahu alajhi wasallam jepte përparësi, do thotë e ka pi ujin pas e ka pi vet. Pasa jep dhe përparësi të tjerë, dhe të dhe Alayhis salam, në nga anë e ti, e djathë, edhe nëse në anë e majtë, dhe thot, ka qenë dikush që ka pas pozitë naltë, apo ma pozitë matë malë se kërë në anë e djathë, Alayhis salam i ka dhënë përparësi anës e djathë para anës e majtë. Urzimi e ti në jetën familjare, në jetën në familjen e ti Alayhis salam, se si duhet njëri u më sjellë me familjen e ti, nga se urnek jo dhe shëmulltira në është Muhammed salam. I dërguar Allah ka thënë, nga dunjaja më janë bërë të dashura gratë dhe parfymi, ndërsa rahatia e kënaqësia e syve të mi është në faljen e namazit. I dërguar Allahu tallahu alaihi wasallam mbante drejtësi, do thot, me gratë e tij, do thot, se përket, do thot, qëndrimit natës, trehimit dhe shpenzimit ka qenë i drejtë në maksimum alayhi salatu wassalam. Siç e thot Aisha radhiyallahu anha, pejgamberi sa kur thonte, do thot, mirë të uthim, mirë të short me gratë e tij, se cila me ju bashkë kanë gjitë në udhëtim alayhi salatu wassalam. Ndërsa të tjerave nuk u zëvendësonte asgjë nga koha e udhëtimit. Jetesa me gratë e tij, do thotë, ka qenë, do thotë, me moral të lartë edhe me sjellje të larta. Sa që thotë Aisha radhiyallahu anha, dora pejgamberit asam kur nuk ka ra gru, apo nuk e ka ra askujt. Ai nuk ka qenë, do thotë, goj keq, fjalë keqe, nuk ka qenë, do thotë, njeri i vrazhë alayhi salatu wassalam. I dërgoj Allahut, do thot, lastes, në mos Aisha radhiyallahu anha luan të me te, që lejohet, do thot, me bo një të tjilë muslimani, bile dërgon të, do thot, edhe, do thot, vajza që të loznin me te, me grunë ti Aisha radhiyallahu anha. I dërgoj Allahut për shtetin e prerjen e saj dhe lezon të Kur'an, do thot, edhe kjo mund, apo veproj edhe në rastin kur ajo ishte me mostracioni, do thot, alayhi salatu wassalam, në raport me grunë e ti. Sa përket udhëzimit i tij në jetesën familjare, ka dhe gjëra të tjera, do thotë i dërguar Allahu të urdhonte Aisha radhiyallahu anha të kishte një rrobë nga mesi i poshtë, që ishte me mosazhore dhe pastaj do thotë loste me te alayhi salatu wassalam. Ajo po e puthë Aisha radhiyallahu anha edhe kur vet ishte agjërushëm. Prej butësisë së tij dhe marrëdhënies së tij me familjen e tij ishte ai se do thotë e lejonte atë Aishën që me lut me te alayhi salatu wassalam. Ka për gara, do thotë, me Aisha radhiyallahu anha, secili po e mund. Ai do thot kur udhëtonte, do thot me familjen e tij, do thot kur udhëtonte në udhëtime të ndryshme,
E kishte zakon që kur kthej prej udhimit atë s'ka pas mjetet e lajmërimit, të thotë mesazhe dhe telefon. Alayhi sallatu wasallam asnjëherë nuk ka ndodhur me një tek ndonjë e grave, e vërtet e gratë e tij, pa trotit në derë. Alayhi sallatu wasallam thotë, në mënyrë që mos friksohej ndonjë për gratë e tij apo familja e tij. I dërguar Allahut do thotë, flimte, por normal edhe nga një rrënjë të zgjuar për të adhuruar Allahun azza wa xal. Ai kur shtrihej pra në shtrat për të fletë Alayhi sallatu wasallam, e kishte thotë, do thotë zakon që thotë edhe Hudhaif radhiyallahu anhu hadithin që ka shënuar Buhariu në sahihun e tij. Donte të thotë me ra për me flet natën. Thotë wada'a yadahu tahta khaddihi. Thotë vendoste shuplakun e tij deri tek faqja e tij, onë djathtë. Thotë dhe iqul bismika Allahumma amut wa ahya. Me emrin tënd o Zot, unë vdes edhe zgjohem nga gjumi. Ndërsa të thot, kur zonte nga gjumi, thoshte, elhamdulillahi ahyana ba'da ma tana wa ilayhi nushur. Falëndrimi tek Allahu Azza wa Jalla gjithna ringjalli, pasi që ishim të vdekur dhe tek ai është kthimi. Mirë po, kur shtrihej në shtratin e tij, pasi që dëshironte të flej, i vazhdonte i bashkonte dy shuplaka të Alayhi sallam, edhe flyntën e to, do thot, në këtë fort, pa pshtym, pa lëng, edhe lezonte, kulu Allahu at, kulu udhu bi rabbil falaq, edhe kulu udhu bi rabbin nas, do thot, dhe këtë e bënte tre herë alayhi salatu wassalam. Pastaj do thot kur binte në anën e djathtë dhe vendose dorën në këtë formë thoshte Allahumma qini adhabak yawma tub'athu ibadak. Pra o Zot, qini adhabe më ruaj nga dënimi jot yawma tub'athu ibadak. Atë ditë që i ngjall robët e tu xhalla uala. Dhe kur zgjohej nga gjumi kishte zakon me thonë doan që thamarat edhe do thot i lanë të dhëmbët dhe përdojnë të misfakin Alisatu Sam për ti pasuar dhëmbët. E ti, a i du thot flinë të në fillim të natës dhe pjesën e tjetër të natës fundin e saj, zgjohi pra për, du thot, për të falë namaz, për të adhuru Allahun azze u e gjel. A i du thot syti flinin dhe nga mesra mirë po zemra të i rinë të zgjuar dhe a i kur flinë të nuk e zonë të du thot njërin dhe isa të zgjohi vetë Alisatu Sam dhe normalisht mënyra atje të fjeturit ka qenë më ma adobishme dhe ma mira që ka mosi me bo dhe kush prej krijesave të Allahu subhanahu wa ta'ala. I dërgoj Allahut raporte me njerëzit, normalisht edhe në këtë aspekt dhe këtë metodë dhe mënyrë ka qenë ma i përkryeri në raporte me njerëzit alayhi salatu wassalam. A i bënd të shaka me njerëzit, mirë po edhe kur bënd të shaka nuk gënjente se kjo ndalohet, e thoshtë të vazhdimisht të vërtetën. Kishte raste që fliste të thot me nën kuptime kur ishte nevoja. Mirë po normalisht edhe në këto raste vazhdimisht e fliste të vërtetën pejgamberit sa të sëran. A i normal i këshilon të njerëzit dhe këshilohi me njerëzit. E vizitonte të smurin, i përgjigje i ftesës ati që thonte. Dhe thot e të përqel të gjenazën, i ndihmon të atyre që ishin të veja, të varfrit dhe të doptit për të mbushur kërkesat dhe nevojt e tyre. Ai normalisht ka dëgjuar poezin nga poetët e ndryshëm dhe i ka shpërblyer nëse poezia ka qenë e mirë. Ai rregullonte të thotë sandalet edhe të mbathurat e tij, alayhi salatu wassalam. Dhe shpesh ka ndodhur që të lidhte gurr tek barku i tij sallallahu alaihi wasalam, stomaku i tij, për shkak të thotë se ishte shumë i uritur alayhi salatu wassalam. Normalisht ka pritur miq që kanë vizituar dhe normalisht ata kanë pritur atë në shtëpitë e tyre. Pejgamberi alayhis salam normalisht është mjekuar, do thot pejgamberi alayhis salam, dhe normalisht i dërguar Allahut ishte shëmbulltyr në raporte me njerëzit. Kur kishte nevojë, gruaja e tij që i dërguar Allahut i bënte rukje me surën Al-Falaq, An-Nas, Al-Fatiha, alayhis salam i bënte rukje atyre. Kur kishte nevojë që Aisha radhiyallahu anha i bënte rukje pejgamberit salam, edhe Aisha i afërkonte kokën, i alargonte djersat dhe i lexonte surën Al-Fatiha, Al-Falaq edhe An-Nas. Gjithashtu i dërguar Allahut ka qenë edhe do thotë shëmbulltyr edhe në ecje. Edhe do thotë në përmendjen e Allahut Azza wa Jalla. Normalisht i dërguar Allahut ishte njëri që ishte më shpejt, më bukur dhe më qetë, do thotë, nuk ishte njëri që ishte shumë gadal. Por nuk ishte edhe njëri do thotë që ishte shumë shpejt, por kishte ecje mesatare, do thotë, më të shpejt se sa gadal. Normalisht ecte me shokët e tij dhe normalisht ata vazhdimisht përpiqeshin të nxjinin atë alayhi salatu wassalam. Ka ecur këmbë zbarthur ndonjëherë dhe ndonjëherë me nallane. Sahabët esnin përpara tij kurse ai ishte pas tyre.
ayestime şok dedi, dostat menyen ganye, osen ganyer ve me grup aleyhissalatu vesselam. Kaçın yedi onu malist, me pasosun ne, azrın bey Allahu Teala ve Cel. Dhe na kemi shumë bëllëtyrë për nga mesrem se aji e ka përmendë Allahun shpesha në një mëgjlis të thërët një shenherë këra istikfar ari së ratu sënam e përmendë Allahun në mëngjes, në mbrëmje pas dite e përmendë Allahun kur binte në gjumë kur zhohej nga gjumi pas para marit së abdesit para së jende në shtëpi para së jende në banjo ari së ratu sënam kur e dëgjën të zanin para ngrinje se ushtimit kur dikusht ushimit kur dikusht të shtinte dhe më vazhdimisht ka qenë i lidhur me dhikrin dhe përmendjen e Allahut subhanahu wa taala. Dhe normalisht i dërguar Allahut do thotë e ka pas edhe gjëra të cilat na ka udhëzuar që të veprojmë ato, do thotë jep përparësi anës së djathtë. Dhe kjo është prej sunetit, çoft me krenin e flokëve, veshë mbathjen e rrobave, këpucëve, ngrënë ushqimit dhe kështu me radhë. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith të vërtet, do thotë gjërat për një dëshmëri të pastër janë 10, shkurtimin e mustaqeve, lëshimi i mjekrës, përdorimi i misfakut, përpastimin e dhëmve, dhe thotë thithja ujit forë thellë në hunë, kur merë njëri u abdes, prerja e thonjive, dhe thotë larja e njëve të gishtinjive, kur merë abdes, shkullja e qimive të shjetullë, ruetja e qimive rrëth organi gjenital dhe pastrimi me ujit, dhe thotë pas kryrje se nevoja që i ka sekto dhe gjërat të në të shmëri se pasër, alejhi salatu, o selam që me kalimin e kohës edhe ata që nuk jo musliman, kur kanë lexuar këtë udhëzim dhe këtë këshill të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, normalisht në një formë jo në mahnit, si ka mundësi do thotë me qenë në atë kohë kjo vedi e lartë, edhe pse ata kanë harruar që i dërguar Allahu do thotë nuk flet nga amenja ti, por ajo që ka flet është po dhe nga Allahu zotë dhe ai i cili e ka mësuar këtë pejgamber në këto gjëra të natyrshmërisë, është ai i cili është i përsosur Allahu azza wa jalla dhe nuk ka temeta xhelle wala. Dhe pejgamberi selam thamë që vazhdimisht i ka vënë përparësi anës së djathtë, si kur i ka kreh flokët, si kur ka marrë abdes, si kur është larë gusëll, si kur i ka veshëmbath këpucet, të thotë alejhi salatu wasalam, gjithmonë të thotë i jepte të thotë përparësi anës së djathtë. Normal, anën e majtë të thotë i jepte përparësi zakonisht kur hynë të në banjë jam, apo kur kishë nevojë që të pastron të nevoje, nga nevojat fiziologike. Gjithashtu, preuzimet të ti ishte lënja e gjithë kokës pa arruar ose nga njerë dhe arruan të kokën, së domos, kur kryen të umrën ose haxhin, alejhi salatu wasalam. I dërguar Allahut vazhdimisht e ka përdor misfakun para abdesit, para namazit, pas gjurjes nga gjumi sallallahu alejhi wasalam, në mënyrë që nga goja e tij mos të kundërmonte diçka që është e pazakontshme vazhdimisht, i dërguar Allahut pra e ka përdor misfakun, do thotë me do thotë me nga lloji shkopinjeve të cilët apo me të cilën e ka la dhëmbët e tij alayhi salatu wasalam. Normalisht gjithashtu për ai traditës së tij sonë do të di ishte se pejgamberi selam e pëlqente shumë parfymosin dhe vazhdimisht parfymosej alayhi salatu wasalam. Gjithashtu ka thënë pejgamberi selam kur ndoshtoni ujdhëtorët lëshoni mjekra dhe shkurtoni shkurtoni mustaqe, pra sonë te pejgamberi selam është me lëshu mjekrën edhe me shkurtu mustaqet. Thotë Anas ibn Malik, na përcaktoi pejgamberi sa kuan për shkurtimin e mustaqeve dhe prejve të thonjve që të mos i lojë më shumë se sa 42 edhe 49 natë. Pra mos milion thonjit më shumë se 40 ditë dhe 40 natë ose mos milion mustaqet ka zgjat me mos më shkurtu. Thot Aisha radhiyallahu anha, i dërgoi Allahut se për këtë aspekt të rufolit nuk fliste shumë shpejt ashtu siç flisni ju. Pejgamberi selam ishte i qartë në fjalët e tij dhe i bonte të ndara sa që do thot kush ulej afër tij mban të men se shfar e këshilon të alejhi salatu wassalam. Nga njëherë ka ndodhur pejgamberi sa që i ka përsërit fjalë 3 herë, këshillën e ka përsërit 3 herë, në mënyrë që dikush ta kuptoj më mirë apo dikush ta dëgjoj se çfarë është duke thënë alejhi salatu wassalam. Ai vazhdimisht fliste të thotë kur e shete se është nevoja të fliste. Dhe fjalët e tij ishin të shkurtra, por ishin gjithë përfshirëse, përmbledhëse. Ishin të pakta në shprehje, por që në kuptime ishin të gjëra dhe përfshinin shumë kuptime, shumë dimensione. Ai nuk fliste në ato gjëra që nuk i takonin dhe fliste vetëm gjëra ku ai shpresonte që kjo e folur dhe kjo zem ngërthan e vetë shpëlim të Allahu azza wa jall. Ai nuk fliste fjalë, do thotë të ndyta, nuk bërtiste, nuk fliste fjalë të pahishme në mënyrë që do thotë mos dalë diçka e pahishme nga goja e tij, edhe të nënshmoj dikush. I dërguar Allahu normalisht buzëqeshte dhe e qeshura e tij ishte buzëqeshje, do thotë e ëmbël, sa që do thotë nuk e ka tepruar as kur ka kesh,
Don vetëm kur është bursies ju nduk të bardhat e dhëmbëve të tij alayhi salatu wasalam. Ai nuk çante me dënes dhe nuk e ngrinte zënën duke qarë por i letonin syt dhe normalisht dëgjohej një zë i vogël nga gjoksi i tij nga të qarit, sidomos kur i kanë ndjekë djemtë e tij Abdullahu Ibrahimi dhe Kasimi. Qarja e tij shpeshherë do thotë ka qarë alayhi salatu wasalam për të vdekurit si lloj mëshire për ta. Herë ishte frikë për umetin e tij dhe dhëmshmëri për ta. Herë çante pejgamberin për frikën e Allahut azza wa jall. Herë çante kur dikush lexonte Kur'anin para tij alayhi salatu wasalam. Ai mbante hutbën, do thot, në tokë mbi minber dhe mbi deve, thot Jabir ibn Abdullah. Pejgamberi sa kur mbante hutbë i skuqeshin syt, e ngrinte zënin dhe i shtoi zemrimin sikurse të paralajmonte ushtrin nga rreziku që i kanosej. Ai nuk mbante ndonjë hutbë vetëm se fillonte duke thonë Inna alhamdulillah, falënderimi takon Allahut azza wa jall. Ai lejonte në çdo kohë me gjëra që mendonte se janë të nevojshme ato gjëra dhe të dobishme për popullin e tij alayhi salatu wa salam. Zoti dhe mësimi, alhamdulillah rabbil alamin.